Bir dita. Mısır. Küçük ev mutlu ya bu. Bu, hadi. Yo Blende, hükme full döneni ha. Blende, çiş pisom sus es ashtu. Në pik dita s'pi thumë mirë më Roma. Po gjithë pas më gjithë alëzës, në pik dita më Roma. A ditë s'i pesë, krejtë tarë për më të më Roma. Më zë më thonë, asë të? Se zëtë një salatën, për e rikë avis për dy arë. Humër e rase mërë me salatën, me supe, me krejtë. I ke godaj në tu. Sëtëm që arë simtori om veti, qëka është? Imaqë. Glup. Kanje. Pak du. Po shko. Ty të bëhet bull. Rysh pak tash. Hajde, po shko. Qe u kry, qe. Hajtaj! I mirë për në ke... Po shkën? Po të reshë ta... Kërë ta honë tëmë... Po të reshë... Aj, me dhe s'ko... Berë dhe një mundër... Qëtërish. A shkojmë? Halo! E, shumë mirë që e kërë, më në qinë e se. Apo shkojmë, falë, fisë, se lartë me bëstë në ndurë. E bëstë e këndë në vërës? O, dhe të shumë mirë. Hajde. He, bre pjerë, të kanë zënë loba ty e. Të kanë zënë loba, në? Breku droni njere! Oj, du! Ej! Baja, bre! Qka, bre? Bere, bre, atë tjetën, bostan, a ju maj mirën, jo që e ku pas më shefë në kashë. Bere, që atë tonë, mërë! A kam një mirë, bre, ke bostonë? Ja, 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 kam një matë mirë për ty. Pari, bre, paj mirë! Ku bashkër dhe të me keshës, keshës të... Sa s'ko me keshë të veç? Hajde, po shkër! A shkër? Po. Pa i mjerë, bre, mi të rrë në kjo! A ku në bre? A me pa bana qa? Pe qëri, bre? A shkër? A i goti, pa? Po. Më s'kesh asa. Vaf, po e qërë një të rejë. Po, Hasan! Hej, po ta mja bërë një të shka tjetër, po e hëmërë. I pas ke pa prejë. Unë i ka përë. Ku këti ka blu. A i këti fiz? O, fiz a fati po më bërë. O, Hasan. Pasha zotin o s'ko pojë, asot një përkisht. Ti për janisë. Qërë? Qërë? Qysh? Tëre! Fisë më! A do në rikë e një pas po mbosë, a të në përkatë në një. Ju kërë një. Ju me të gjerë, hajë. Po shka. Ja ka dalë të se më kashë. Ha, mirë. Sa që e se, ta, e shumë më fitur. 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 Hajde. Po por zëtë në ale. E, më se që ka se të më. Po më pëse dhe mashtinë në nërmën. Hajde, që, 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 Dinë, që e rrëve më s'kesh? Ufaj, hajë, që më në i ka. A ti arrejnë o ma qëllë pak? Më shrejnë o. Shrejnë, që pojnë o.
me u nos, ma një në ungen, ha? Qërë, qërë, shuj, më sa katoj. E qëtar. E, mëse. Amo, qëka ka bua? Gjulli ka thonë. E ka raketir, e ka bombardir, kërejt mi lëshin, e ka bët rëshka. Na ka kelbis. Ta, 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 ta. Një ashti një top venës, ta. Edhe to më shërte që. Po fërët, i kur jepke. A lypo, mës me më pas lyp nuk i shorë për shdo vjetë, aha. O ka merë. Zanë më skesh. Si një me kjesh, se unë nana ditë unë. Për sobre gru e kështë e murë ato e më kështë e në mu. Hajte dhe në të shkime të më pito. Qysh. Ose s'kisi. Kur parazit, hes, qëre, finqe. Me shqis hisë. Me thisë që ishe? Me thisë që ishe? Me thisë që ishe? Me thisë që ishe? Hajde. Ty, ty për joshna. E ku shukon boba bre? Paj boba akon dënsha. Kret femnët mësë. Me e ka ngojt një vakt. Ja, ajo, s'me myti kunotën për kunotën. Qiribu, qiriba, i shola s'gugull s'yt i doli Fatimës. Ja, ja, ja. Ja, kjo kravot është për burra ti, po bëjsh ajgore. Her për myti ato, her për myti ato. Po krejt për ma bi shpirtin fët. Shpirtin fët, me të veç njoni. Sa zban për krejta? A ju, për krejt. A kata për krejt ban. Po bën, po! Qa me honë? Më rajte! O, i shola nuk është kushe... Edhe, kur tha mu në peqe, peqe këshëru mu. Hajde dhe njerë, pipi dhimi të hajde. Pa ma shë dalë dhimi, bre, po! Yes, go ahead.